Përshëndetje. Këto ditë, Edi Rama ka deklaruar në mënyrë të përsëritur se NATO ka treguar interes për të ndërtuar në Porto Romano një port ushtarak. Partia Demokratike deklaron se ka mbështetur dhe mbështet plotësisht bashkëpunimin e ngushtë të Shqipërisë me NATO-n si vendin antar i saj dhe çdo projekt në det, tokë dhe ajër që i nevojitet Aleancës së Atlantikut të Veriut në territorin e Shqipërisë. Ne gjithashtu informojmë NATO-n se prapa idesë së portit ushtarak të Porto Romanos së Edi Ramës fshihet njëra nga aferat më të mëdha korruptive të kohës, spostimi i portit ekzistues, tregtar dhe ushtarak mira vjeçar të Durrësit për në Porto Romano. Ky spostim bëhet pas një marrëveshje të Edi Ramës me El Amar, presidenti një kompanie në Emiratet e Bashkuara Arabe, për t'i dhënë kësaj kompanie në kundërshtim me çdo rregull 1 milion metra katror territor të portit ekzistues të Durrësit. Sipas Ramës, ky do t'jetë trual për ndërtime si në Dubai City. Kjo marrëveshje, në të cilën dyshohet se kryeministri dhe politikanë të tjerë shqiptar kanë interesa direkte, është jo transparente dhe korruptive. Gjendja aktuale e forcave të armatosura të Shqipërisë ka probleme teje serioze, të cilat lidhen parasigjithash me pagat e ulta të ushtarakëve, mos investimin në infrastrukturë dhe buxhetin teje të ulët të kësaj qeverie për ushtrim. Kjo në kundërshtim me standardet e NATO-s. Edi Rama ka një qëndrim të hapur antidemokratik ndaj lirisë së shtypit, të pa denjë për një kryeministër dhe qeverinë e një vendi antar të NATO-s. Organizatat më prestigjioze të lirisë së medias kanë dënuar në mënyrë të përsëritur qëndrimin e tij. OSBE-ja ka theksuar në një deklaratë të para pak ditëve se liria e medias është e lidhur direkt me sigurinë. Pozicioni i Shqipërisë sa i takon medias është përkeqësuar vitin e fundit me 20 vende. Shqipëria sot është një ndër vendet prodhuese kryesore të kanabisit në botë. Si vjet, Shqipëria parakaloi në prodhimin e trafikut të kësaj droge Indin dhe Iranin. Përveç kësaj, Shqipëria është rrugë kryesore e trafikut të heroinës nga lindja drejt Europës. Ajo po bëhet çdo ditë më shumë qendër e rëndësishme e trafikut të kokainës nga Amerika Latine. Pavarësisht nga kjo gjendje tejet problematike me prodhimin dhe trafikimin e drogës, Edi Rama ka përgatitur dy ligje të rrezikshme për vendin. Ligjin për legalizimin e kanabisit, gjoja për qëllime mjekësore, dhe ligjin për amnistin fiskale, për legalizimin kryesisht të parave të drogës dhe të krimit, me të cilat ai përkeqëson edhe më tej problematikat e lidhura me drogën dhe trafikun e saj dhe rrezikon sigurinë e Shqipërisë edhe të Aleancës për shkak të bashkëpunimit potencial të grupeve të trafikantëve me grupet terroriste. Partia Demokratike shpreh edhe njëherë mbështetjen e plot për Aleancën Atlantikut të Veriut dhe bashkëpunimin e gjithanshëm të Shqipërisë me të. Faleminderit.